Një bend grabisi shmerm dhe një grup trafikant të shashash janë goditur nga policia e Tiranës përgjatë 24 orëve të fundit. Operacioni koduar policët e Remu finalizua mbrëmjen e së premtes nga agjentë të seksionit të vjedhjeve me dhunë dhe armë dhe çojnë në prangë Erland Markolën dhe Enea Kajaçin, 23 dhe 22 vjeç, si dhe shpallin në kërkim policor Fatmir Gjoçin, njohur dhe me emrin Albanila, pasi duke ushtirur si polis në bashkëpunim me njëri tjetrin vidhin me armë qytetar të ndryshëm. Ndalimi i këtyre shtetasve u bë pas një pune intensive dyavore, ndjekur me metoda speciale të hetimit, ku këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, duke ushtirur si punonjës policie, kanë vjedhur me dhunë në muajin korrik të vitit 2011 shtetasin kosovar me inicialet BM. Gjithashtu, këta shtetas në datë 03 nëntor 2011 kanë vjedhur me dhunë në rrugën Bedri Karapici shtetasin S Elezi. Në datë 10 nëntor 2011 kanë vjedhur me dhunë në rrugën Konferenca e Pezës shtetasin S Bezhani dhe po në këtë datë kanë vjedhur me dhunë edhe shtetasin K Bendaj në rrugën Irfan Tomini në qytetin e Tiranës. Rreth orës 1:30 të mëngjesit të së shtunës së Muriqan, agjentët e antidrogës arrestuan gjatë një operacioni të koduar Roki, 51 vjeçare Ndrita Meçja, Arian Gjinin 31 vjeç me shtetësi shqiptare dhe bullgare, si dhe Gëzim Hasën 38 vjeç. Arrestimi i këtyre shtetasve u bë pasi gjatë kontrollit të mjetit Ford Mondeo me targë AP690JY, me të cilët në udhëtonin këta shtetas është gjetur e fshehur një sasi bimë e dyshuar narkotike e llojit cannabis sativa me peshë 23 kg e 436 gram me gjithë amballazh, e cila ishte ndarë në 40 pako dhe ishte fshehur në pjesën e tapicerisë së mjetit. Gjithashtu gjatë kontrollit në banesën e shtetasit Gëzim Hasa është gjetur një armë automatike e markës PMSH model 54 kalibri 7.62 mm me një sasi fishekësh dhe me një kërrhër.